sot ju kemi thirrë me Hasanin që bashkë si katun mu marrë vesh që mos me pas mo nga të resa e mos marrë veshje me zviti. Po gjin, që i bre burë mos me pas nga të resa e hasmerin me zviti kur kjo buri u që e ma vrojt e djollin matë mirën ku? Me lazim njerëz jemi. Tanëve mundet me nabon vaki kjo punë. Por na duhet vetë me i nalue e me i harrua të të këshia. O burra, unë një mirë rëmzin. Edhe me një ma merë që rëmzia nuk e ka bo atë punë me qëllim. Po, e një mirë edhe Milazimin, edhe di që është këtë burë i fort, edhe kur është fjalla në bo për atë dhe, këtë ka bo edhe ma herët, bon edhe tash. Edhe bo për shperë shërë thajke, Milazimi nuk rritët kërë puna për atë dhe. Musin e ka mu është tani pak si shumë burra. Burra, trimni e burni është me falë e jo me vra. Prandej duhet të bëhemi bashkë e t'i harrojmë të kalumën. Mos t'ja kthejmë pushkën vllau-vllaut se ato kemë ku me përdor pushkën edhe në vene tjera. Burra, kur na jemi bashkum, hasmi s'ka shka na bon. Po kur na jemi ndom, të përqom, e në hasmerimin e në tjetrin, atër hasmi veç ka vjen të përcu. Qashtu është o burra, nuk të zojmë apo qefin armikët. Milazim, ka të zojë e burnin tonë e burrë. Falja gjakun rinis dhe venit tonë. Burra nuk është sen matron se me shtim dhe je vladin. Gjokën për jafoli për hotër të Kosovës e Shqiptaris. Gjokën për jafoli për hotër të Hasanit që ja këmë posë një bërsh të malë me ja këthyje. Folë të këfë gjokë i djollit. Të rritë njëra e kafsh me faqet bardhë. Në njerë kafsh. Kafsh faqet bardhë. E zotit të trujtë. Kofsh faqe borë, në zemë burë. Me njërë kofsh e burë. Kofsh faqe borë. Me njërë kofsh. Zotit të trujtë. Kofsh faqe borë. Andjet. Kofsh faqe borë. Andjet. Kofsh faqe borë. Kofsh faqe borë.